Mbi 2000 banorë të fshatit Bilaj në rrethin e Krujës prej shumë vitesh vuajnë mungesën e ujit të pijshëm. Mungesa e ujit ka detyruar ata që të përshkojnë një distancë të largët nga banesat e tyre për ta siguruar atë. Banorët shprehen se kjo situatë është patolerueshme, sidomos në këto ditë nxehta vere. Premtimet në kohë zgjedhjesh sipas tyre kanë qenë të shumta, por ende nuk është marrë asnjë masë për zgjidhje të këtij problemi jetik për ta. Kina rast të 30 po të po i pishëm. E me i bjem, fushat të kanë thanë si të bjem se të bjem nesë, së në kanë promë, gjitha fushat në kanë promëtu, i janë dhanë së në kanë. Kurse të shqip prapë në kanë promëtu, majmë i farë shpresë, po nuk e ditë, së ke të bëjtë fogu, nuk e do, të shqip atë të pratur e mobë. Nëse këta pompët i kina në tërë shpis, ta shkërë në durë, se të nësë kina ujë. Në vujnë në përqenë e gjatë për ujë, vetëm për vete. Ne kena problem punën e ujtit, në fakt, sepse ujti ka afër 30 vjetë që nuk e shtu. Edhe ato qesme që dikur ishin në kooperatives në ato u mbyllën, u shkatrune, u djallosën ato, edhe mushim ujtë të kjo qesme këtu. Pavarësisht se ky problem është bërë publik disa herë në media, ende nuk ka dhënë impaktin e duhur tek institucionet përgjegjëse.